Dalja nga kriza duke ulur pagat e pensionet, Spartak Ngjela bën deklaratën e fort ndaj deputetit socialist. Lidhur me propozimin e deputetit Ilir Beqaj për dalje nga kriza duke ulur shpenzimet, pagat dhe pensionet, avokati Spartak Ngjela thot se ai nuk ka njohuritë e duhura ekonomike. Ngjela, flisni me njeriu e gabuar. Duhen para në treg, duhet t'i hedhi në mënyrë urgjente. Beqaj nuk merr fare vesh nga kjo punë, është një cop inxhinier. Kriza vjen nga tregu jo nga varfëria e familjeve, është aspekti i tretë. Aspekti i parë është që duke pompuar para në treg, nëpërmjet rrogave ose pensioneve, vetëm ashtu do të dilni nga kriza. Kryeministri duhet të prek rezervat, për këtë kohë mbahen. Po hoqën paran nga tregu do të jetë kriza edhe më e madhe. Zgjedhja nuk e sheh as propozimin e opozitës për të anuluar koncensionet dhe PPP miliona euroshe. Mos kaloni në infantilitetin opozitar, kështu dëmi bëhet më i madh. Koncesion do të thotë paratë e hedhura në treg. Nuk zgjidhet me heqjen e koncensioneve. Kryeministri duhet të prek rezervën siç e kanë prekur të tjerët. Nuk humbet gjithë shteti, rrit konsumi dhe i merr pastaj paratë përmes taksave deri në 30-45%. Pa mbaruar epidemia, nuk mund të diskutojmë se çfarë do të ndodhë. Ka dy rreziqe të mëdha, rreziku i epidemisë dhe rreziku i krizës ekonomike. Edhe nëse ka pasur sukses në eliminimin e epidemisë, po të ra ekonomia, asnjëri nuk ta konsideron sukses.